Çmimet duket se vijojnë të dobësojnë tregtin e jashtme edhe përgjatë muajit tetor të vitit 2022. Të dhënat nga Instituti i Statistikave flasin për një rënje të volumit të mallrave të transportuara në rrugë detare dhe gjithashtu për një rritje modeste të volumit të tyre nëse flasim për rrugët e kurudhore dhe ajrore. Transporti i mallrave në rrugë detare, i cili zë dhe peshën më të madhe, ka pësuar rënje deri në 31.2% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sa i përket volumit të mallrave të transportuar në rrugë kurudhore, rritja vjetore e tyre regjistrohet në 0.3%, ndërkohë që në rrugë ajrore regjistrohet në 14.4%. Scanintel ka analizuar transportin e mallrave dhe për gjatë 10 muajve të vitit nga ku vjetëri se volumi i mallrave si në rrugë detare po ashtu edhe në rrugë kurudhore ka pësuar rënje me 20.3% dhe 25.6%. Por jo të njëjtën tendencë ka regjistruar volumi i mallrave të transportuara me ajër, ku për gjatë 10 muajve rritja shënohet në 2.3%. Nëse do të shohim transportin e pasagjerëve, shifrat janë pozitive. Numri i pasagjerëve në tetor të këtij viti ka shënuar rritje si në linja detare, po ashtu dhe në linja ajrore. Të dhëna tregojnë se rritjen më të madhe kanë regjistruar pasagjerët të cilët kanë udhëtuar në linja detare me 63.8% krahasuar me tetorin e një viti më parë. Pasagjerët në linja ajrore po ashtu kanë shënuar rritje me 63.3% gjatë tetorit, ndërkohë që me rënje paraqiten pasagjerët e linjave kurudhore me 74.4%. Por si paraqiten shifrat për periudhën janar-tetor, të dhënat nga Instituti i Statistikave tregojnë se rritjen më të madhe gjatë kësaj periudhe kanë pasagjerët të cilët kanë udhëtuar në linja ajrore me 82.9%, ndërsa pasagjerët në linja detare janë rritur me rreth 62% krahasuar me të njëjtën periudhë një viti më parë. Numri i fluturimeve ashtu si pasagjerëve paraqitet pozitive edhe për gjatë tetorit të këtij viti. Fluturimet e kryera janë rreth 3408, duke pësuar rritje me 30.2% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Rritja vërejtet edhe për gjatë 10 muajve të vitit me 52.4%. Këto ndryshime pozitive si në numër pasagjerësh ashtu dhe në numër fluturimesh mbështeten edhe nga të dhënat e lëvizjes së shtetasave të publikuara pak ditë më parë, po nga i njëjti institucion.